Pas 9 viteve debat dhe ndërkohë që ish kryeministri Berisha vazhdon të mbroj marrëveshjen e vitit 2009, vetë Greqia ka pranuar se pakti detar i asaj kohe kishte gabime. Ky ka qenë konkluzioni që i ka sjell palët pranë një gjuhë të përbashkët, duke sjell edhe akordin midis tyre. Shqipëria dhe Greqia kanë arritur në një marrëveshje të re për paktin detar për të përcaktuar zonat ekskluzive ekonomike midis njëra tjetrës. Lajmi bëhet i ditur nga mediat greke, sipas të cilave kjo marrëveshje është arritur pasi Greqia ka pranuar se në marrëveshjen e bërë në 2009 në kohën e Berishës është përdorur pjesërisht metodologji e gabuar, sidomos për sa i përket llogaritjes së distancave nga gjire detare. Lajmi për këtë marrëveshje fillimisht është dhënë nga një medie specializuar për problemet energjetike dhe më pas është marrë si referim edhe nga prestigjozja Huffington Post në versionin grek. Burime shumë të sigurta raportojnë se Greqia e Shqipëria kanë arritur një marrëveshje përfundimtare për të përcaktuar zonat ekskluzive ekonomike midis njëra tjetrës. Këto burime raportojnë se në këtë marrëveshje pala greke pranon se deri më sot ndarja e kufirit detar për zonat ekskluzive ekonomike është bërë pjesërisht me metodologji të gabuar, mendim që deri më tani e kanë mbështetur pala shqiptare gjatë këtyre bisedimeve. Domethënë që pranohet se gjire detare duhet të llogariten si të mbyllura, në mënyrë që nga kjo vit të llogaritet marrëveshja sipas parashikimeve të paktit detar. Njëkohësisht, pala shqiptare bie dakord përfundimisht që nuk ka asnjë pretendim për ishujt e vegjël Othon dhe Eri Kyosas, çka ka shumë rëndësi në lidhje me marrëdhëniet greko-turke sa i përket përplasjes që kanë për ishullin Kastilorizo. Kjo marrëveshje ka rëndësi të madhe për palën greke, se përfundimi i saj i hap rrugën shfrytëzimit ekonomik, sidomos kërkimeve për gaz natyror, ku Greqia ka avancuar në dhënien e lejeve për shfrytëzim tek disa kompani të fuqishme ndërkombëtare.